politik, kështu. Po, edhe është shkollë sovjetike, shkollë ruse. E po shihet tash i qartë, marr parasysh se edhe ndikimi është jashtëzakonisht i madh i Rusisë në BIA, e me, po ashtu edhe në ushtri, në Serbi. Po, kjo, qka po, ma tu ke një cirk, nëse muna me thonë, me theks dhe qantë deklarimi i Vulinit se aje pas ka pas dhanë urdhë një sa ka qenë në detyrë, mirë pa e ka qenë detyrë dikun 2 vite, 3 vite në BIA nëse zgaboj, edhe nëse pas ka dhanë urdhën, pse nuk qenë ka ekzekutu urdhën, atëherë, pra. Atëherë, do të thotë kur është dhënë urdhni, ku marr parasysh se ky Sandullovic ka qenë në Serbi, po thuaj se ton kuën, do të thotë ka qenë i qasshëm. Çfarë po tentohet pra zonë Sopiani, qafshën fytyrën e Vučićit, po në çështë kompaktu ka qenë thjesht ta kanë shfrytzuar njëri postim ti sepse edhe vizita siç e thallë më herët, ka është bë më herët, nuk është bë tash në këtë ku. Po e vërtetë, ndodhi me 17 shkurt vitit kaluar. 17 shkurt vitit kaluar, vizita është bë një vit më herët, kë vetëm e ka ripostu. Qështë e kom pone, është një presion bagi madhi opozitës në Serbi, për mes protestave e kështu me radhë. Edhe këta e kanë shfrytzu atë ripostim me si pretekst për me arrestu, mirë po qëllimi është me një anu, një kratë fort e opozitës, një opozitë vërtet që ja ka bo kësë Sandullovic i Vučićit, e Vulini që ka dasht me bo, me qenë se Vulini veç është listën e zezë dhe nuk ka ku shkon ma keq, ka dasht me shpërlo, apo me lo Vučićin për i kësaj, duke pretendu që aje pas ka pas dhonë urdin edhe aje qenë ka personi përgjes prapa këti akti, që kjo nuk shëndrën në asnjë rrethon, pasi që e potencua Vulin ka qenë ma heret në BIA, do të thotë, pse nuk është ekzekutu urdhni kur është bë vizita, nuk është që ata nuk e kanë ditë, sepse këtë postim kë e ka bë edhe më herët. Mirë, po rreziku për opozitës tash i ka shti me marrë këtë veprim. Po çka kemi pa këtu? Kjo është përfaqje edhe diçka tjetër, është përfaqje ndërlidhjen edhe ndikimin rus në BIA, sepse këtë metodën që e përdori Vučić ndaj këtij Sandullovic e kemi pa që kjo metodë është përdorur shumë herë nga Putin edhe nga Milošević në kuën e tij, mirë po me theks veçantë Putini e ka përdor këtë metodë për me menjanu opozitën në Rusi. Një çështje, a ka edhe rastet e tjera, pra sepse kjo e Sandullovicit mori dhënë, sepse u bë e madhe. Mirë, po ka pas informacione të ndryshme që serb të ndryshëm janë marrë në veri, janë torturuar, janë maltretuar, a është gjëja e njëjtë? E njëjtë është, mirë, po në këto përmasa dhe në një profil të këti të Sandullovicit nuk është që ka pas, edhe pse presione ka pas të natyrave të ndryshme në opozi. Po mos harrojmë, se në dy vitet e fundit në Serbi ka pas një përndjekje të jashtëzakonshme nga BIA të opozitarve rusë, cilët kanë ikë në Serbi, cilët kanë pas leje qëndrim në Serbi, cilëve ju kanë revoku kohëve të fundit, edhe me posaçërisht gjatë kohës sa Vulin ka qenë BIA. Pra nuk është përndjek vetëm opozita sërbe, po opozita ruse në fillimisht është përndjek. Edhe një pra, pjesë për kundërshtarët e Putinit. Kundërshtarët e Putinit, edhe një pjesë e madhe prej tyre janë ekstraduar në Rusi nga Serbia me kërkesë të Putin apo FSB-s ruse apo GURU-s, GRU-s ruse, dhe këto taktika që e pa me Sandullovicin e kemi pa edhe me rus në Serbi, pra që kanë qenë opozitor apo kundërshtar të Putinit, po kemi pa edhe me Serb, një pjesë e madhe se ka pas ankesat maja, edhe prej organizatave ndryshme në Serbi, që këto praktika veç kanë qenë duke u zbatu në Serbi. Këtu pak e çuditshme është që nuk kemi pas në të një reagim të theksum, apo të pak ma të zëshëm të bashkësisë ndërkombëtare, me theks veçantë kom prit që Christopher Hill do dalë me një reagim fuqishëm, sa i përket Sandullovicit, mirë po nuk kemi pa deri sot paktën. Për ndryshe, krejt që ka bëshojmë është thjesht shpërfaqje e fytyrës vërtet të Vučić edhe rezhimit Vučić në Serbi.